Mirëmëngjes, mirëmëngjes Lorenca dhe jaftë të mbar. Faleminderit, mirëmëngjes gjithëve dhe ju një jaftë të mbar bashkë me Fabin. Ja qëllova sot. Jo. Në foto jo, po në shpjegim po. Po në shpjegim po. Se kisha këtë dilemë. E kape pak, e kape. A? Po në foto e kishe hedhur brokolin sipër. Po se më mirë me brokoli të shpëndahesh ashtu sa pa brokoli fare. Jo, këto janë gnocchi me patate dhe me brokul të përzierë në brumë. Pra, sigurisht dhe me miellë. Do ketë shije brokoli. Shije brokoli, po. Sepse dim që gnocchi nuk bëhen vetëm me patate, mund t'i hedhësh dhe një përbërës tjetër. Edhe... Zakonisht vetëm me patate bëhen. Vetëm me patate, okay, mund t'i hedhin spinaq, mund t'i hedhin dorë. I hedhin. Ka dhe me spinaq. Po, ajo receta tradicionale, është po, që kanë shpikur të parët, është vetëm me patate. Italianët. Desin italianët për gnocchi. E di, besoj që një pjat gnocchi është e barabartë me tre pjata makarona. Po. Kështu që hani pak me sasi, se po, me kokra. Pes kokra për kokë. Po. Gjithsesi, Florenca ka nisur nga puna, por ne do listojmë fillimisht për bërësi dhe pjesën tjetër të punës do ta ha unë. Pa tjetër. Për gnocchit me patate dhe brokoli, na nevojiten 200 gram miell, 400 gram patate, brokoli, një kokë mesatare, po, ke zjetur ti sot, po, një vez, krip dhe pak vaj. Por do shoqërohen dhe me një salcë të kuqe, sepse kemi salcë domatesh rreth 200 gram, 50 gram gjalë, 2 thelpin hudra, borzilok ose koper, kjo është në varësi të shijeve tuaja. Ne kemi të dyja sot, doja hedhim, le të shohim një shije të re. Po. Atëherë, për të filluar punën, gjithmonë bëhet para pregatitje, në një tenxhere kam vendosur patatet për të zjerë, në një tenxhere tjetër vendosa brokolin që e kam zjerë, por do kalojnë në blender, që të bëhet sa më i imët dhe pastaj do ta bashkojmë me brumin e patateve, të cilat do t'i shtypim ashtu siç shtypim kur bëjmë puren. Në një tenxhere tjetër kam vendosur ujin me pak krip, ku aty pasi të kemi përgatitur gnocchit dhe t'i kemi sill ato në formën e tyre të duhur, atëherë do t'i kalojmë në zjerje dhe jemi gati për t'i kaluar në tigan, pasi kemi përgatitur salcën e thjesht që kam zgjedhur të bëjun me pak hudhër edhe gjalp. Pastaj, përgatitjen e gnocchve me përbërës të tjerë, me pana, me asortimente nga më të ndryshmet, është në shijen tuaj. Unë kam zgjedhur vetëm thjesht me salcë domate. Shumë e përkryer. Unë hodha brokolin këtu, por do t'i shtoj pak vaj, pak apo thjesht si qështë? Jo, vetëm vaj, Fabi, edhe do t'i bluaj, që të bëhet një masë në formë pureje, që ta kemi të gatshme për ta bashkuar atë pastaj me pataten që do ta shtypim dhe do ta kemi në formën e purez dhe në tavolinë do të përgatisim brumin për të nxjerë gnocchit tona. Letja njësë nga puna. Po. E hedhim këtu, e heqim këtu këtë tasin. Edhe patatet janë duke u bërë. Po, këtu në tryez do të shtoj miellin, ku do përgatisim gnocchit. Tani si do japësh formën? Atë formën klasike që bëhet me pirun? Po, edhe atë me pirun, ta bëjmë provë njerë. Ose thjesht rrumbullake, bëhen pritën shiritat. Po, dhe pritën. Edhe i presim të... Dhe provëm të dyja. Po, ti provojmë të dyja. Ja ta shikojmë na u bëm patatet apo jo, se nuk e di kjo soba me zori dhe atë... Të rëgoj se kërët e shpis, Lorenza. Po tani... Energia sot nuk ishte në maksimumin e saj. Po pra me zorë në... Po do bëm dhe saj se për para, që përfitojmë kohë sa të zjen patatet të pëshqë. Ja, po i rris pak temperaturën pjesës ku do përgatitet salca, dhe ndërkohë edhe salcën e përgatisim. Do të hedh pak hudhër aty. Unë hudhërën e ka marrë të bluar, ju mund të merë një hudhër kokër. Tani brokoli më pure se kash nuk bëhet. Jo. Mirë, se do punohet edhe me duar aty me... Dhe ti më theta e të tasi masë. Jo, lëre se do edhim patatet aty që mundohemi ti zbusit. Që të arrinë atë temperaturën. Edhe pak edhe u bënë. Po. Edhe këto në fakt, edhe pak, shumë pak duam, mund t'i kalojmë në mikser, po të duam për para, edhe pasta i shtypim bashkë me atë. Që të fitojmë kohë për të realizuar pak të në formën e... Jam gati për ty. Je gati për mua. Mira, tere, Fabi, hidhi këta si brokoli, që ta pastrojmë e enën, edhe të vendosim patatet aty,
t'i kalojmë dhe patatet. Nëse keni një mikser profesional, mund t'i bëni të dyja bashkë në mikser me pak vaj, derisa të përfitojmë formën e purez, dhe pasaj bashkojmë dhe i punojmë me vezën edhe me mjellin. Si të dëshëroni juve, ose me atë të purez së patatë. Bire mua të pastroj pak fabik të. Po, duhet një të shije gjithsesi? Jo, ta he, ta largoj, pse? Mirë, do marrë një lukë druri për ta përzier të salsën. Po. Ja, ja, gjitha. Ka bërë Florenca shumë aty. Mirë, këtu tani kemi shtuar gjalpin. Po. Hudhërën e grirë. Shumë i mirë është bërë brokoli, Fabi, të lumëshin duart. Hedhim edhe salsën aty. Edhe ta kemi salsën gati, ma e pak të t'lutëm. Për t'u bërë ka. Po. Shumë dhe patatet. Po. A, këto mund t'i bëjmë, okej. Bërë kolaj dhe atje. Po. Ja, po i hedhun t'i kajo. Florenca, ufto koa. Si? Ufto koa. Ashtu, po ftohtë ko. Edhe nuk di, në këtë ko, Fabi, nuk di se qëfar të veshësh, e? Ja, ti kalojmë këtu kështu, ti kalojmë në mikser, shpet e shpet, që të përgatisim brumin ton, për njoti ton të famshme. Tani, do digjesh ti sot, se ratë në kaluar, u do gja unë. Po pëse do digje mu? Me vezë, po do përpunohet pak brumi këtu. Po pa tjetër, po ftohet, a i Fabi tani në mikser aty ftohet. Ok, mikser i përveç se grinë edhe ftohet. Po, ja ka largojmë tani këtë të nxerën, po e marrë dhe këtë të fundi së pojlëm, të largojmë të nxerën, të mbyllë edhe këtë vatrë. Ti edhe pak vaj këtyra, apo s'ka nevojë? Hidhi pa tjetër, hidhi se kur i kalojmë në mikser, duhet vaj pak pa tjetër. Ja, i kaluam, sot jemi bërë ato vajzat që gatuajmë bashkë në guzhine, njëra shkon këtej, njëra shkon ande, jepi Fabi? Po ja, Florenca, turbo! Të lushin duart. Këtu kemi gati ujin, ku do të hedhim njokit në momentin e tyre të zjerjes. Shisa e mirë që u bëfa be, speciale. Fiks pure. Jepi, jepi turbo. Shikon zhurmën? Jepi turbo, Fabi. Do të digje turbo, ja. Prit të sho pak që kam bërë, edhe pak vaj. Po, edhe pak vaj. Edhe pak vaj, me duak shu si që është. Po krip dhe hedhim? I kam hedhur krip, nuk ka nevoj më për krip. Për kripën kujdesem vetë, Fabi, mos kime rakë fare. U bë, Florenca. Po pa tjetër, Fabi, ta bështi dhe mos bët. Tani po është të brokoli. Po pra? Ja. Tani shtoj e ke brokoli? Ja, dollëm. Ja, shiko si imsove t'i bësh njokit e vetë, o t'i bësh dhe në shpi tani? I bëj shpesh. Janë shumë të mira, ja. Po kam harruar t'i bëj video, si të... Ta të rëgoj si bëhen. Patatja e famshme është... Po, një shpak me spatë... Po, largoj e atë... Një shpak e vështirë të dalë. Atë të mesit. Nuk e i gjdo të fabit? Ja, e oqa, e oqa. Të lumët. E oqa, Florenca, e oqa. E, mirë, ma ke marrë dore. Po, që nga më mirë kjo metoda... Po... është shumë më mirë metoda për ta bërë kështu përën. Se sa të lodhesh me... duke e shtypur, sepse ajo është një forcë fizike, por që edhe kjo elektrikja së shekeqe. As pak. Tani jemi gati të bëjmë brumin të edhe dhe pak mjell këtu. Ja. Ma jep. Mirë, në poshë përën të përzirje për bërësit, po, ato që ne luajtëm në mikser. Do listëm e njëre për bërësit për njokit me patate dhe brokoli. Po. Na duhen 200 gram mjell, 400 gram patate, një brokoli, një vez, krip dhe pak vaj. Ndërsa për salse, në duhen 200 gram salse domatesh, 50 gram gjallë, 2 thilpin hudra ose hudër e grirë, pak borzilok ose koper, kjo është si pas dëshirës tuaj. Po, erëzat. Kemi dhe vezën. Gjithmonë ja do të hedhim tani këtu, unë po e hedhë këtë masën këtu, ca e mirë që është bërë. Edhe po t'i bëjmë qofte. Pa tjetër. Shumë si të qanë, të këna që rjemi. Po është zhjen shpejtë. Më jebë vezën, Fabi. Ja dhe vezën. Vezën aty. Edhe jemi... Malër këtë malër, se base në duhet. Base në duhet. Edhe mjellin ma afro. Këtu mjellin të lutëm se në i ku vezën ma afro. Malër aty. Se mjell sigurisht gjatë gjithë kohës që do punojnë brumin, mjelli do në duhet. Vaj ka? Jo, nuk ka nevoj më. Ka, do me thënë, ka. Po, nuk ka nevoj, sepse i hodhëm gogja kur... Edhe patates edhe brokolit. Po, po. Por si qëta, mund të zëvëndsojmë brokolin për ata që nuk e kanë qef. Me spinach. Me spinach. Po. Po, për fëmijët, për shumë, është një recetë e këndshme. Po, shumë e këndshme.
Edhe salca u bë. Po. Tani salcën po e lëmë në anë. Në momentin që do ta duhet e ringrojmë. Pasi do t'i marrim nga zierja atje ke uji. Do t'i kalojmë drejt. Do t'i kalojmë direkt në salcë. Mirë. Ta lëmë të përzihen dhe pak për bërësit. Po. Koperin ku ke qeftë jashtojmë? Në kur të mbarojmë në pjatën. Po, për dekor. Për dekor. Më hidh pak miell, lutem. Hidhe se duhet të gjithë ai. A të gjithën. Po. Nuk i zihen shpejt. Në momentin që ne i shtojmë dhe shohim që dalin në sipërfaqe, atëherë janë gati dhe mund t'i largojmë për t'i shtuar tek salca. Po. Keni nevojë për pak miell? Po, po. Ku e gjen miellin ti? Nuk e di. Vetëm unë e di se kam çelsat. Bëj shaka. Ja, ke dhe pak. Bëj shaka. Po largoj salcën. Më vërtet Lorenza, pse e mbyll miellin në çelës ti? Kot nuk e di fiksimi i moshës tonë që i duam gjërat me qels. Po pra. Kot. Fiks kot. Ja do marrim edhe pak miell ne, ha? Do më thuaj ku është tavoja. Do pastroj pak duart. Mirë. Po bëj gati sobën. Pra ta afrova ujin e valuar. Edhe unë do të pastroj duart, se nuk dua që ti... Kam parë një video ku bën njoki dhe i presin me gërshër. Po, edhe ajo ashtu bëhet. Po, edhe ashtu bëhet. Edhe ashtu bëhet. Po. I marrin gërshër dhe bën një kështu një pjesë gumi të gjatë dhe e presin. Format janë të çrregullta, por që ide interesante. Zakonisht bëj ku bënin njoki me spinaq. Nuk e di pse. Po që dalloj më mirë forma. Mirë, ne bumin e kemi bërë. Në fakt do dhe pak fare miell, këtë drejt Florenca. Dhe është gati pastaj për të prerë në forma. Mund t'i japim formën klasike me pirun, ose thjesht i bëjmë si kokra të vogla. Tani s'kemi që të bëjmë. Nuk kemi, jo, nuk do kemi marrë të bëjmë. Metodat. Po pra, nuk kemi që të bëjmë tani. Miqë tanë janë. Pa tjetër, kemi dhe 4 minuta. Po. Ja të marim një piesë, të bëj një piesu. Bëj një piesë. Se është gogja. Kemi për drekë dhe për darkë. Po, të bëj një piesë, jetë të regojmë amvisave se si do t'i bëjmë, me gjithse në përgjithsi, njerëzit e din gjithë si bëhen njokit. Ja, u bëhë këtë brumi kompakt. Po. Po, rritë dhe pak temperaturën e ujë, se hoqa me i den që... Po. E të marim një piesë të vogullë, të bëjmë të parën. Të duhet thika? Ja, sy e veshtë të të. Po, sy e veshtë ke unë. Ja, kështu. I presi. I presi. Fantastike. I kalojmë sigurisht në mjela. I kaloni pasit i prisni. I kaloni këshu në mjel. Ta tentoj të bëj atë formën. A, da ta bësh me piru, bëj, Fabi. Merë një piru. Duhet një piru ndryshe. Merë një piru, Fabi. Tani nuk jam e sigur të bëhet me anën e pas me të pirunit apo... Jo, me të parmën e diun, me të... Është shumë i butë, është shumë i butë. A, por gjithë se si ja, do të dalë kjo. Ja, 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 e bëra. E bëra të lumë. Do të dalë kjo. Fabi, unë do t'i hedhë kështu, se be ajo do në marri ko. Të merë shumë ko. Po? Sa të mundëm të bëjo, si këto. Bëj ti. Ja. A? Është bëmi shumë i butë, por... Shikoni sa të mira që u bënd, Fabi? Jo, jo, nuk është ajo ideja, Fabi. Është kjo ideja, më gjoni mua. Fabi, nuk është ajo ideja, fare të mblodha. Më mblodha, si të vini në... Jo, jo. Të mblodha, Fabi. Por shia është e njëjtë. Qfarë dole forme të mendosë në ju, shia është e njëjtë. Ashtu bëhet apo du të pirun tjetër? Ky është një brumë shumë i mirë. Edhe për petula, edhe për pite. Po. Mund të skushin t'i ganë. Po, edhe pa tjetër. Kishim atë në referenta. Qërë do, Fabi? Ja, shiko si dollë në si përfaqe, ato që dalin tani në si përfaqe, janë gati për t'i kaluar tek salsa. Do marrë këtë lugën, sepse aty e kemi pak pis, por ja, po fillojnë të dalin. Po, ta bëj provën. Pasi i prisni, po, merë ato që kanë dalë si përfaqe, pasi i prisni, kalojnë i gjithmonë në mjellë, E të një përzive. Po jo, dalohen, Fabi, ato që janë sipër. Një përzive, Florenca.
Fabi. Ja sa bukur doli forma ime. Forma jote, eh? Po, po, po. Ja pastaj do bëjmë unë disa nga ato format, kur të bëjmë zirën e dy dhe servirën të bëjmë me, okay. me ato. Frenca, ne besoj, po, jemi në fund. I kemi përgatitur në kohë. Do t'i prezentojmë një pjatancë të bukur, ashtu si që kanë, si që duhet të prezentojmë njëpit. Pra bëni ripa kështu të gjatë, mirë është të bëni 3-4 ripa, edhe i prisni në të njëjtën kohë. Dhe çdo gjë pastaj përdorni fantazinë tuaj në prezantimin e pjatës apo zakonisht në për restorante njokit duhen bërë të freskëta, kush porosit njoki. Mua nuk më pëlqejnë ato të konservuara fare. Dua vetëm kështu. Nëse mirë, do konsumoja, bëjni vetë njoki. Ju lum të dora. Dhe juve ju lumshin duart. Ne bashkë do shihemi nesër javë të mbar. Po. Faleminderit. Lumshin duart Lorenzo.